cili do që analizon beqen, e vërteta e pa diskutushme, ishte ajo që ndodhi të shtunën, ishte amnistia reale e dytë e Ilir Beqes nga Edi Rama dhe skapistët e ti. Pse? Pse ishte amnistia? A, shiko. Sepse pas 4 muajsh formulohej një akt akuz, e cila për çdo njeri që ka nocionin më elementar të ligjit, për çdo gjykatës dhe për çdo njeri tjetër, është e barabart me zero. Me zero. Për çfarë akuzohet Ilir Beqa? Pse u vun masat? Ilir Beqa akuzohet se nuk ka diktuar konfliktin e interesit midis rjepajt dhe rapajt. Të dashur miq, ligji, në ligj Ilir Beqaj nuk ka asnjë detyrim të diktoj konfliktin e interesit midis dy personave. Si e ka zgjidh ligji në Shqipëri këtë dhe në mbar botën? Ligji këtë në Shqipëri dhe në mbar botën e ka të zgjidhur me detyrimin e personit vetë deklarim. Pra, rjepaj ose rapaj ishte i detyruar të deklaronte se me rjepajn kam këto lidhje dhe unë me te nuk mund të aplikoj, kurse rjepaj ishte i detyruar të deklaronte se për shkak të këtyre lidhjeve që unë kam me rapajn, nuk mund të jem kryetari KVO-s, apo çfarë ishte. Këtu të jemi të hapur. Prandaj është bërë kjo amnisti e dytë, e turpshme, dhe këte e din mirë ata prokurorë që e kanë shkrojtur. Po ata janë po ata të cilët nuk e dërguan fare për hetim para 4 muajsh, me urdhër të Edi Ramës. Dhe tani, pas 4 muajsh, gjetën një pseudo akuzë për ta nxjerrë të pafajshëm totalisht. Ilir Beqa, në qofë se duhem t'i themi gjërat, është përgjegjës absolut direkt për aferën e sterilizimit. Pse? Sepse është ai që ka vendosur që nga sterilizim publik të kaloj në koncesion privat. Sepse është ai që ka emëruar byrazerin kushërinë e tij të parë për të bërë fizibilitetin në cilin thuhet se, mashtrohet se, me këtë kalim ulet çmimi 3 herë në një kohë kur çmimi rritet 83 herë. Është Ilir Beqa në kundërshtim me ligjet, i cili ka pikëzuar kompaninë Investal të zgjedhur nga Edi Rama. Nuk ka asnjë tagër ministri të jap pik dhe në qofë su kujtohet, i ka dhanë dy fishin e pikve të kompanisë së dytë. Ilir Beqa është direkt përgjegjës, kryesor për vjedhjen e dytë të shekullit në emër të Edi Ramës, se me firmën e tij i ka dhanë kompanisë Investal mega sterilizatorin e blerë 1.700.000 euro ultramodern me paratë publike, i ka dhënë një kat të plot në spitalin e ri të ndërtuar, 10 lokale në spitale të tjera dhe i ka dhënë free, pa tarif, falas, ujë dhe energjinë elektrike. Pra, janë këto të gjitha të cilat Edi Rama dhe prokurorët e tij, turpi dhe krimi drejtësis duan të mbulojnë me fajnë e Beqës se nuk zbuloj rjepa atë konflikti interesit midis rjepajt dhe rapajt. E kuptoni ju?